Prokuroria Shqiptare I kërkon ndihmë Amerikanëve për të hetuar vrasjet e demonstratës së 21 janarit. Për herë të parë pas ngjarjeve të sëpremtes, Kryeprokurorja Ramas tha gjatë një konference të përbashkët për shtyp me ambasadorin Amerikan Aleksandr Arvizu se kjo do të sjellë hetime më profesionale dhe të paanshme. Kjo asistencë kërkohet të shtrihet në aspekte të veçanta të ekspertizës kriminalistike dhe hetimit, në të cilën Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë një standard të lartë profesional, fakt I cili beson se do t'japë garancitë mjaftueshme se procesi I nisur tashmë I hetimit do t'jetë më I arritur profesionalisht dhe më I besueshëm në pranshmërinë e tij. Ndërsa në lidhje me mos ekzekutimin e 6 urdhër ndalimeve për gardistët, prokuroria e përgjithshme deklaroi: Ne kemi fakt nevojshëm ekzekutimin dhe etyre në momentin që I kemi lëshuar sigurisht. Pa tjetër që mendojmë që do të kishim të dhona shumë e tepër për hetimin në rast sa të urdhrat do të ishin ekzekutuar. Diplomati amerikan Arvizu teksa ripërsëriti mbështetjen e tij për zyrën e prokurorisë, tha se ai do të vërë në dieni Washingtonin për kërkesën e Ramës dhe se shpreson që dy liderët politik shqiptar të anullojnë protestat e fundjavës. It is also my hope that by this gesture we will demonstrate our sincerity. Besoj me të vërtet që në përmjet ndihmës për hetime, ne do të mund të ngrejmë një mjedis politik I cili nevojitet të jetë sot, dhe shpresoj që kryeministri dhe udhëheqësi I opozitës të mund të marrin në konsiderat shtyrjen ose anullimin e tubimeve që janë anonshuar për të zhvilluar të premten e të shtunën e kësa jave. Ndërsa në lidhje me sulmet politike dhe personale të kryeministrit ndaj zonjës Rama, kjo e fundit u përgjigj. Ne ndjehemi në pozicionin tim kushtetues. Di që jam këtu për të bërë prokurorin e përgjithshme, di që jam këtu me përgjegjësinë plot për të patur një hetim të drejtë, paanshëm dhe të besueshëm për të gjithë. Ky është pozicioni im kushtetues.